Shqiptari i parë në Amerikë. Viti 1884. Shqipëria nuk ekzistonte ende si shtet. Nuk kishte pasaporta shqiptare, nuk kishte liri, nuk kishte të ardhme të sigurt. Dhe një djalë 24 vjeçar nga një fshat i vogël i Korçës, i quajtur Katund, mori një vendim që askush para tij nuk e kishte marrë. Vendosi të shkonte në Amerikë. Emri i tij ishte Nicole Cristofori, por të gjithë e thërrisnin thjesht Kol. Lindi në Katund më 1860, njerëz të varfër, por krenar. Kolën e shtiu jo aventura, por varfëria dhe guximi. Mori anijen, kaloi oqeanin dhe zbriti në Boston. Nuk dinte ku të shkonte, sepse nuk njihte njeri. Natën e parë në Amerikë, fjeti jashtë në stacionin njugor të trenit, South Station, bashkë me disa grek me të cilët kishte udhëtuar. Mendojeni, një djalë shqiptar, pa gjuhë, pa para, pa adres në mes të qytetit më të madh të botës. Por nuk u kthye mbrapsht. Vitet e ardhshme i punoi fort. Shite lule dhe fruta në për rrugë, kursente çdo cent. Mësoi pak nga pak gjuhën. Fitonte $10 në ditë kur një punëtor në Shqipëri mezi i bënte në një vit të tërë. Pastaj erdhi dita e kthimit. U kthye në Katund i veshur me rroba alla frënga, me kapel luksoze, kollaro të hekurosur dhe xhepat plot me para. Fshati nuk e besonte. Rreth tij u mblodhën të gjithë fshatarët, grupe. Bisedat s'kishin të sosur. Kola u tregoi për botën tjetër, për lirin, për parat, dhe fshati filloi të ëndërroj. Në vitin 1892, Kol Cristofori u rikthye në Amerikë, këtë herë jo vetëm, me 17 bashkëfshatar. Bashk formuan bërthamer e parë të diasporës shqiptare në SBA. Pastaj erdhën të tjerë, pastaj edhe më shumë, derisa në periudhën 1900-1932 mbi 4.000 shqiptar emigruan drejt Amerikës. Gjithçka nisi me Kolën. Hapi shkollën e parë falas për vajzat shqiptare, themeloi shoqërinë Fatbardhësia dhe punoi gjithë jetën për kombin e tij të largët. Sot, në mes të fshatit Katund, qëndron një obelisk guri. Mban vetëm një emër: Nicole Kol Cristofori. Djali që fjeti natën e parë jashtë stacionit të trenit në Boston dhe zgjoi një komb. Kjo është historia e shqiptarit të parë që zbuloi Amerikën. Jo me armë, jo me pushtet, por me guxim dhe me 2 duar bosh. Emigrantët shqiptar detyroheshin të banonin 10 deri 15 veta brenda një dhome të vetme. Dhoma quhej konak dhe shërbente si shtëpi, spital dhe shkollë njëherësh. Por edhe në atë varfëri, Amerikë ishte parajs krahasuar me Shqipërinë. Ai u nda nga jeta më 26 korrik 1940, në moshën 81 vjeçare. Një njeri i mirë, një shqiptar i mirë, tani shpejt mbylli syt në dritë të kësaj jete. Kol Cristoforiri, qet dekani i shqiptarëve të Amerikës, jo vetëm nga mosha, por edhe nga koha e ardhjes. Kola nisi me 17 shok. Sot, shqiptarët në Amerikë vlerësohen ndërmjet 200.000 dhe 1 milion persona. Diaspora shqiptare është ndër më të mëdhat në botë si përqindje e popullsisë. Nëse nuk llogarisim vendet e vogla, Shqipëria renditet e para në botë. Sot rreth 49% të gjithë shqiptarëve jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë. Diaspora llogaritet rreth 2.2 milion persona në mbar botën. Gjithçka nisi me një djalë nga Katundi, që fjeti natën e parë jashtë stacionit të trenit në Boston. Pasuria e tij e vërtet nuk ishte ari, ishte gjithçka që ndërtoi për të tjerët.